disa këmbgulin mbi një tjetër fakt alternativ që është i pavërtet. Ne e shesim lirë dhe e blejmë shtrejnë energjinë sepse e vjedhin politikanët. Është një logik që shpjegon çdo gjë me vjedhjet. Dhe është një logik hajdutësh. Kush i shpjegon çdo gjë me vjedhjet? Pa dashur as të dëgjoj, as të lexoj, as të kuptoj, as të informohet. Thjesht në potencë është një hajdut. Sepse si mund të akuzosh të tjerët? Si mund të akuzosh tjetrin për hajdut? Pa asnjë provë dhe mbi të gjitha mbi fakte komplet të stisura, jo mbi fakte reale. Fakti është se ne e shesim energjinë në korrat me shi, po e shesim. Dhe kur ne e shesim në korrat me shi, duhet ose ta shesim ose ta hedhim, sepse energjia nuk mbahet dot, as në dollap, as në frigorifer. Dhe natyrisht e shesim lirë, sepse në vjeshtë dhe në dimër çmimi i saj bie. Bie, kërkesa është më e ulët. Ndërkohë që e blejmë shtrejnë, po e blejmë shtrejnë, sepse në verë ne nuk kemi rreshje. Niveli i hidrocentrave tona bie në nivelin teknik dhe patjetër ne duhet të dalim në treg dhe e blejmë shumë më shtrejnë, sepse në kohë fatësire kërkesa është shumë më e lartë dhe patjetër e çmimi është më i lartë. Prandaj po ndërtojmë skavicën, pikërisht për të pasur një mundësi depozitimi të ujit tepërt dhe për ta ruajtur për kohën e thatësirës. Ndërkohë që vazhdojmë të investojmë në mburime të tjera, po të gjitha duan kohë. Të gjitha duan kohë. Patjetër duan kohë. Ne s'mund të ndahemi tek faktet. Ndarja tek faktet na bën të çorientohemi dhe të hyjmë në një kacafytje përçarëse dhe përçarëse. S'mund ndahemi tek faktet kur flasim për çmimet e energjisë sot në treg. S'kemi si ndahemi, sepse ato nuk janë as fsheta, nuk janë as vështira për të gjetur. Dhe fakti është se 1 megawatt orë që vjet kushtonte 52 euro, sot bletë me 550 euro.